avokatës për çdo fazë. Ndërsa prej disa muajsh është duke u zbatuar vendimi i veprimtarisë të institucioneve të drejtësi sipas hartës së re, Gjukata e Durrësit vijon zhvillimin e seminarve me fokus zgjerimi dhe fuqizimi i sistemit të ndërmjetësimit. Këtë fillim jave në qytetin e Durrësit u zhvillua seminari me gjyqtarët e gjukatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm në Durrës. Ky aktivitet u organizua në kuadër të iniciativës pilot me gjukatën e shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës për zbatimin e treguesit 7 të strategjisë ndërsektoriale të drejtësisë dhe planit të veprimit 2021-2025. Kjo iniciativë pilot mbështetet nga projekti Zgjerimi dhe Fuqizimi i Sistemit të Ndërmjetësimit në Shqipëri, financuar nga Agjencia Austriake për Zhvillim. Disa prej të pranishme, të cilët mbajtën fjalën e tyre, ishin zoti Clyde Karameta, zëvendës ministër i drejtësisë, David Muckenhuber, përfaqësues i zyrës koordinuese të Agjencisë Austriake për Zhvillim në Shqipëri, zoti Paulin Cera, kryetari gjukatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm në Durrës, zonja Drita Avdyli, kryetare e dhombës kombëtare të ndërmjetësimit. Gjatë këtij aktiviteti u realizua dhe prezantimi nga ekspertja Esmeralda Habili të temës Sistemi i ndërmjetësimit dhe mekanizmi i referimit të çështjeve në ndërmjetësim, duke përfshirë dhe një model formular referimi. Zgjerimi dhe fuqizimi i sistemit të ndërmjetësimit është mjaft i rëndësishëm për shoqërinë shqiptare, pasi shumë çështje, kryesisht administrative, mund të zgjidhen me anë të ndërmjetësimit. Ka të drejtë të thrasë palët për të dëgjuar.